Mirë mëngjesi për të gjithë dëgjuesit e Radio Marisë së Kosovës dhe qoftë lëvduar Jezu Krishti. Si çdo mëngjes, bëjmë lutjen e mëngjesit apo mëngjesorën. Sot është e kremte, Shën Maria, nëna e hyjit. O hymë e janë ndim. O Zot, shpejto të më ndihmosh. Lavdiatit e birit e shpirtit shejt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e për gjithmonë e jetës, amen. Aleluja. Himni. Po hapet dera e Krishtit, e mbushur me gjithire, mbreti e kalon dhe mbyllur mbetet si qenë dërshekuj. Biri i prindit e epërm doli nga shkëfi Virgjërës, dhëndër, shëlbues, krijues, gjigant i kishës së vetë. Dëri me gëzim për nënën, shprejse pa mas për besimtarët, mërmerë që zbret nga mali e botën bush me hirë. E të galdoj gjdo zemër, tash që shëlbuesi i kombeve, i abeh zotruesi i botës të shpërblej qka krijoj. Krishti ti qof lavdia, që ati hyje lindi, që qiti në dritë në na virgjër, nga shpirti shejt frëtzuar. Amen. Antifona par, një pinjol doli për Jeseut. Një yll u ngrit prej Jakobit, për vjegjës lindi shëlbuesi, lavdi ty hyjin. Psalmi 63. Shpirti etshëm për hyjin. O hy hyjim jeti, qësht na gjim të kërkoj, ka etje për ty shpirti im, ty të dëshiron mishim, si toka shkret e that e pa uj. Kështu erdha në shejtrorën tënde, për ta par fuqin tënde e lavdin tënde, sepse më e mirë është dashuria jote se jeta, buzët e mia do të të lavdërojnë. Kështu do të të bekoj në jetën time, e në emrin të ndo të lartësoj duart e mia. Do të ngjem si në gosti të shkëlqyeshme, me buzë të areshme, do të të lavdëroj goja ime. Ty do të të kujtoj edhe në shtratin tim, në përgjimnatën do të mendoj për ty, sepse ti e bërë ndihma ime, prandaj do të prohoras në hijen e krave të tu. Shpirti e më mbështet në ty, e djatha jote më merë për dore. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt, si ka qenë në fillim ashtu tash e për gjithmonë jetës, amen. Një pinjol doli prej Jeseut, një yll u ngrit prej Jakobit, prej Virgjërës lindi shëlbuesi, lavdi ty hyji ynë. Antifona 2. Maria na dha shëlbuesin, gjoni e pa dhe klithi, ja qenë gjihyit, ja i që shlyën më katët e botës, aleluja. Kënga si pas libri të Danielit profet, kapitulli 3, gjdo kryes leta lavdëroj Zotin, bekojni të gjitha veprat e Zotit Zotin. Lëvdojeni dhe madhërojeni në shekuj. Bekojeni engjit e Zotit Zotin. Bekojeni o qiej Zotin. Ujra që jeni përmbi qiell bekojeni Zotin. Të gjitha ju o fuqi bekojeni Zotin. Diellë hën bekojeni Zotin. Yjet e qiellit bekojeni Zotin. Të gjitha shirat e vesa bekojeni Zotin. Të gjitha ju o erëra bekojeni Zotin. Zjarë nxehtësi bekojeni Zotin. Acar e vap, bekojeni Zotin. Vesë brym, bekojeni Zotin. Akull e cegëm, bekojeni Zotin. Breshra bora, bekojeni Zotin. Net e dit, bekojeni Zotin. Drite ersir, bekojeni Zotin. Vetëtima e re, bekojeni Zotin. Toka bekoft Zotin. Lëvdojeni e madhërojeni në shekuj. Bekojeni omale e kodra Zotin. Bekojeni Zotin të gjitha bimësit e tokës. Dete lumen bekojeni Zotin. Bekojeni burime Zotin. Përbindesh e gjithë shka lëviz në ujra bekojeni Zotin. Të gjithë shpendet e qjelit bekojeni Zotin. Kafsht e egra shtëpijake bekojeni Zotin. Bit e njeriut bekojeni Zotin. Bekoj o Izrael Zotin. Lëvdojeni e madhërojeni në shekuj. Priftërin të Zotit bekojeni Zotin.
Shërbëtorët e Zotit bekojeni Zotin. Shpirtra e frymtë të drejtëve bekojeni Zotin. Shenjtër e të përvujt në zemër bekojeni Zotin. Anani, Azari, Misael bekojeni Zotin. Lëvdojeni e madhërojeni në shekuj. Të bekojmë Atin e Birin e Shpirtin Shenjtë. Ta lëvdojmë e ta madhërojmë në shekuj. I bekuar jeti o Zot në kupën qellore. I lavdishëm e i madhërueshëm në shekuj. Maria na e dha shëlbuesin, gjoni e pa dhe klithi, ja qengji hyjit, ja aj që shlyen mëkatet e botës. Aleluja. Antifona 3. Gruaja e lindi mbretin e mëshuar, nderi qoftë virgjërës, lavdi nënës, si ajo nuk ka qenë dhe nuk do të jetë asnjëra. Aleluja. Psalmi 149. Festa miqve të Zotit. Këndoni Zotit një këngë të re, këndoni lavdi në mbledhje në shejtërve. Leti gëzohet Izraeli i kryuesit të vet, bitë Sionit të bërhorasin mbretit të vet. Leta lavdërojnë emrin e ti në vale, leti bie në ndertë të ti tupanit e citarës, sepse Zoti kënaqet në popullin e vet, të përvuajtët inderon me shëlbim. Le të galdojnë të drejtët në lumturi, le të brorasin nga shtrojat e veta, e paqin lavdinë e Zotit në gojë e shpatën dyteshe në dorë. Për të marrë shpagim mbi pagan, për të dhënë popujve ndëshkim, për të lidhur mbretrit e tyre në pranga, princat e tyre në zinxhir të hekurt. Për të zbatuar mbi ta dënimin ka herë të shkruar, ky është nderë për të gjithë besnikët e ti. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt, si ka qenë në fillim, ashtu tashë për gjithmonë e jetës. Amen. Gruaja e lindi mbretin e amshuar, nderi qoftë virgjërës, lavdi nënës, si ajo nuk ka qenë dhe nuk do të jetë asnjëra. Aleluja. Leximi i shkurtër, krahaso Miken profet, kapitulli 5, rreshti 2. Hyji do t'i dorëzoj nën pushtetin e huaj, derisa të lind ajo që ka për të lindur. Atëherë, te prica vëllezërve do të kthehet ndërbit e Izraelit. Ai do të ngritet, do të udhëheq me fuqinë e Zotit, me madhërinë e emrit të Zotit hyjit e vet. Ai vet do të jetë paqja. Përgjigja e shkurtër. Zoti tregoi shpëtimin e tij. Aleluja, aleluja. Zoti e tregoi shpëtimin e tij. Aleluja, aleluja. Mbarë kombëve u shpalli drejtsinë e tij. Aleluja, aleluja. Lavdiatit e birit e shpirtit shejt. Zoti e tregoi shpëtimin e tij. Aleluja, aleluja. Kënga ungjëllore Benediktus, antifona. O fshehtësie mrekullueshme, sot gjithçka përtrihet. Hyji u bë njeri, i paprekur në hyjnin e vet e mori natyrën tonë njerëzore. Kënga Zakaris sipas Lukës ungjëlltar, kapitulli i parë. Mesia dhe palamëruesi i tij. Qoftë bekuar Zoti hyji i Izraelit, që e pa dhe shpërbleu popullin e vet. Ai e ngriti shpëtimtarin tonë në shtëpinë e Davidit, shërbëtorit të vet, si kurse premtoi ka herë, me gojë të profetëve të tij të shenjt, se do të na shpëtoi prej armiqve tan, dhe prej dorës së të gjithë atyre që na urrejnë, se do të bëj mirësinë që ua premtoi etërve tan, e do t'i bjerë në mend beslidhja e tij e shenjt, e betimi që bëri në të mirë në Abrahamit tatit ton, se do t'na bëj të mundshme t'i shërbejmë pa frikë, të shliruar nga duart e armikut, në shetri e drejtësi para ti për çdo ditë të jetës son, e ti o djalosh do të quesh profetit të tetë lartit, sepse do të shkosh për para Zotit për t'ja përgatitur udhët, për t'a vënë në dieni popullin e ti, se hyji do t'a shëlboj duke ja falur mëkatet e tija. Nësaje të zemrës së dashur të hyjit ton, që do t'na e dërgoj në pasi prej qieli djelin, për të shëndëritur ata që gjendë në ersir dhe në hijen e vdekjes, për t'i drejtuar hapa ta në udhën e paqës, lavdiatit e birit e shpirtit shejt, si ka qenë në fillim, ashtu tashë për gjithmonë e jetës. Amen.
O fshetësi e mrekullueshme, sot gjithçka përtrihet, hyi u bë njeri, i paprekur në hyjnin e vet, e mori natyrën ton njerëzore. Lutjet e besimtarve. Lavdi Krishtit, i cili për virtyt të shpirtit shejt, lindi për Virgjës Mari dhe me lutje të drejtohemi. Ti biri Virgjës Mari, ki mëshirë për ne. O Jezu Krisht, ti linde për Virgjës Mari si këshilltari madhërisëm dhe princi paqes, bëj të mbretëroj paqja në mbar botën. Ti biri Virgjës Mari, ki mëshirë për ne. Ti mbreti dhe hyi ynë, me ardhjen tënde në shpërbleve, bëj që në të gjitha ditët e jetës sonë të të lavdërojmë me fe dhe jetë. Ti biri Virgjës Mari, ki mëshirë për ne. Ti u bëre ngjashëm me ne, bëj që dhe ne të bëhemi të ngjashëm me ty. Ti biri Virgjës Mari, ki mëshirë për ne. Ti u bëre bashkëqytetari ynë këtu në tokë, bëj që dhe ne të bëhemi pjesëtar të mbretërisate qiellore. Ti biri Virgjës Mari, ki mëshirë për ne. Aty ynë që e në qiell u shenjë troftë e mryt, artë mbretëria jote u bëvë vullnesa jote, si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jep sot, na i fal fajet tona, si i falim ne fajtorët tanë, e mos na lër të bijem në tundim, por na liron nga i keqi. Amen. Të lutemi. O hy, ti që me virgjërinë e fryqme të lumës Mari, i falë njerëzimit të mirat e shëlbimit të amshuar, bëj po të lutemi që dhe ne ta provojmë ndërmjetësinë e saj, në për të cilën merituam ta marrim birin tënd, autorin e jetës. Ai që me ty jeton në mbretëron në bashkim me shpirtin shejt hy, për të gjithë shekujt e shekujve. Amen. Ta bekojmë Zotin. Falenderojmë hyjin.